Shu është interesante. E di që është pyetje, e rrezikshme, sepse Brisida tha ka shumë historian, sot i vetmi historian që pranoi debatin faktikisht me Rengleni, tërë të shmangën gjithë. Çka tregon që kanë frikë akoma të flasin për MV. Janë të kompleksuar. Natyrisht, Nuk janë në paqe me veten. Dhe duhet ta shfaqë atë hapur, nëse është një studios i pavarur dhe e vlerësoj faktin që keni dy personalitete aty në studio. Unë do të thosha që Zogu natyrisht ka filluar të rehabilitohet tashmë sepse i përket një kohë më të shkuar. Diktatorët zakonisht qeverisin për një kohë të gjatë, zakonisht periudhën mbas përmbysjes tyre e kanë periudhën e errët ku shkelen, shtypen, si më thonë, edhe refuzohen totalisht. Periudhën kur flakën, pastaj kalojnë një periudhë tjetër ku lihen në heshtje dhe në periudhën e tretë fillojnë të rehabilitohen. Unë do të thosha që janë dy kriterë, natyrisht e cili ka bërë të mira dhe të këqija, sepse fakti që ka rezistuar për një kohë të gjatë në pushtet, do të thotë që ka mundur të bëjë diçka, që mund të vlerësohet pozitivisht, ose diçka që vlerësohet negativisht. Unë do të them që do të vlerësohet dy kriterë të rëndësishme për të matur të mira dhe të këqija të njëjtë apo të tjetërit. Në vitet 2000, një grup i madh ekspertësh amerikan, studiosish, të ngarkuar nga Departamenti i Shtetit, erdhën në vendin tonë dhe studiuan realitetin shqiptar, politikën shqiptare dhe kryesisht unë që ishte një nga ata që më morën në intervistë dhe më pyetën për disa gjëra, dhe vura re që kërkonin të dinin kryesisht për politikanët e rinj shqiptar, të dinin dy gjëra kryesore. Së pari, a mendonin për popullin dhe për Shqiprin, apo vetëm për vete, kjo është një kriter shumë rëndësishëm për të matur rezultatet ose kontributin e një politikani, dhe së dyti, a mendonin për sot, apo edhe për nesër. Dhe mendon sa open-minded, sa mendi hapur ishin, a mendonin për të ardhmen, apo vetëm për sot. Dhe natyrisht, ata kanë nxjerrë konklusionet e tyre, po se cili mund të nxjerrë konklusionin e vetë bazuar pikrisht në këto dy kritere të rëndësishme. Dhe unë do t'i shifja në këto dy aspekte. Por natyrisht, avantazhi është janë të Zogut, sepse i takon një periudhë më parshme dhe i ka ardhur koha ndoshta të rehabilitohet, ndoshta edhe më herët. Po koha e të tjerëve ende s'ka ardhur. Dhe besoj se nuk do jemi në gjendje që të vlerësojmë realisht anët pozitive dhe negative edhe të drejtuesve të tjerë të vendit që ka pas. Marenglen, është pak fataliste kjo që thotë. Profesori si e bie që ne nuk duhet jemi gjallë, duhet jenë ata tjerët më pas që ta marrin. Mirë, po ne nuk ta le kuriozitetin, nuk ta lënë dëshira për të arritur konkluzionin, ndoshta jemi edhe më herët. Po unë do duhet bëja për shembull ti je historian dhe unë do përmend një fakt historik, që është fakt delikat. Që erdhi vitin 1947. Vitin 1947 është ai viti i famshëm kur Hoxha u nda nga Tito, apo jo? 47, 48. Po, filloi 47, 48. Po, dhe akuza kryesore që i bëhet Enver Hoxhës, dhe e parë drejt për drejt është akuzë që qëndron, është që ai shiti Kosovën, dhe temi është momenti kur fati i Kosovës u përcaktuar përfundimisht. Kur e kishte patur Enver Hoxha që e shiti? Pritani, ajo që doja të pyesa, edhe unë këtu dua të shkoj. Sigurisht që nuk ishte, dhe Shqipëria vetë ama rrezikonte të bëhej Republika e Shtatë e Jugosllavisë. Tani, e parë në konvertimin e parë disa dekadave, sidomos edhe në fillim viteve 90, u tha nga kur filloi të bëhej një gjyqje Enver Hoxhës, që Enveri pikërisht 2728 e shiti përfundimisht Kosovën. Sigurisht ai e la Kosovën totalisht në varësi të Jugoslavisë. Fakt atje ku e kishte lënë 13-ta. Ku e kishte lënë 13-ta, patjetër, por ai nuk bëri përpjekje, por kur ne asit, domethënë, me ndarjen nga me divorcin e dhunshëm që bëri me Titon, u duk sikur ja la Kosovën, që ishte pjesë natyrale e kombit tonë, e Shqipërisë. Dikush tjetër ama mund thotë, po e bëri këtë sepse ndoshta shpëtoi Shqipërinë. Po ama një tjetër mund thotë, nuk shpëtoi Shqipërinë, shpëtoi pushtetin e tij. Pra në këtë suaz, ti si historian mund ta kesh pak më sigurisht që është shumë e vështirë, po mund të jesh më pak konfuz se çamun.
para parkisht ne themi në historiografia, po në shkencën e historisë, që në histori nuk ka vlerësime e mirë dhe keqë, sepse çdo gjë është relative, çfarë mund tjetë mirë për mua, në perceptimin ti mund tjetë keqë për ty dhe kështu me radhë. Por, çështja është që nëse gjykojmë personazhe historik, po do një fillojmë që nga Metzoku, Vinten Verogja, po dhe më pas, sepse gradualisht po bëhet cikli historik, atëherë ne shikojmë pikë spari se si është qëndrimi i drejtuesve pra e këtyre personaliteteve historike ndaj çështjes kombëtare, ndaj vendit, veprimtaria dhe drejtimi i tyre, çfarë pasoja është ka patur për vendin, dhe këtu përsëri në mënyrë shumë të ftohtë ne hymë në një mënyrë analitike, thjesht faktesh dhe vlerësimi përsëri pa gjykuar se si ishte, sepse nëse ne do të gjykonim për shembull për periudhën e komunizmit apo të socializmit në Shqipëri, sigurisht që lufta e klasave është një element pra historia politike, një element shumë i rëndësishëm, padyshim që tregon se çfarë ndodhi në këtë vend, por nga ana tjetër kjo është vetëm një dimension, se ka dhe dimensione të tjera, ka histori ekonomike, ka kulturore, kështu me radhë shoqërore. Pra, dhe unë kam përshtypjen që nëse ne sot për të gjithë personazhet, figurat tona historike, ne shkojmë drejt një gjykimi, kur them ne këtu përfshirë dhe historian, edhe ata që bëjnë me zel, edhe madje edhe që ndosha si janë, por që duan të jenë, me qëllim për ta përdorur historinë, për ta instrumentalizuar dhe e thënë shkoqur, edhe për ta politizuar atë. Pra për synime politike, po deri edhe në përfitime monetare, pse jo. Kështu që çështje të identitetit kombëtar. Për shembull, sulmi më i egër, personi që sulmohet më i egër sot qeveri, është ministri i brendshëm, i cili është realisht një profesionist fushën e tij, dhe ai është quajtur nga lideri i opozitës bastard dhe kryshi i Verogjës. Se ka mbi emrin e tillë, që s'ka asnjë lidhje. Ndoshta edhe mund të ketë lidhje, s'e di se. Unë do thosha po. Berisha ka një skelet në sertar, më fal. Jo, ja, ja, fjalën tani, do thosha që çështja pra kur gjykojmë për personazhet historik, sidomos për drejtues këtij vendi, shikohet e para një qendrim ndaj çështjes kombëtare, ndaj interesave kombëtare dhe si është reflektuar. Prandaj ta mora atë shembull. Kështu që pikërisht këto janë pikat e dobta kur politikisht apo në mënyrë të padrejtë ndonjëherë personazhe historik goditen. Dhe në rastin e Kosovës mund të thuhet plot, por këtë e them me kompetencë të plot profesionale, që Enver Hoxha mund të jetë një ndër ata që ka bërë më shumë për çështjen Kosovës. Edhe kjo e ka shpjegimin. E ka shpjegimin sepse në radhë parë nga natyra e tij, pra praktikisht duhet të thënë që ishte i prirur për ta shtuar, sepse ishte mjeshtër pushteti, jo për ta paksuar territorin e tij. Nga ana tjetër duhet thënë po ashtu që në 45 vjet për sa i përket integritetit territorial, ruajtja e tij padyshim që për këtë sistem ishte e shenjtë. Është dhe koha kur shqiptar dhe në pikpamje të identitetit kombëtar forsohen. Pra duhet të jemi shumë i kujdesshëm, jemi vetëm në këtë dimension, nuk po ngatrohemi në dimensionin politik, në luftën e klasave dhe çfarë do ndodhte në Shqipëri. Pra, dhe nëse do të godasim personazhe, zogut i gjendem po ashtu gjëra të tilla. Pra i gjend duke filluar që nga mosqendresa e 7 prillit apo mosorganizimi, lidhja varësia ekonomike me Italinë dhe kështu me radhë. Kështu që çështja e Kosovës që gjatë luftës ka qenë një çështje shumë delikate. I pamshëm dhe shumë se si erdhi, kush e mbështet, e përdorur kundër Partisë Komuniste, kundër Frontit Nacional Shqiptar dhe po ashtu të mbeste edhe mbas çlirimit. Por e vërteta është që për sa i përket asaj që thuhet që Enver Hoxha e shiti, po ka që vërtet është që gjatë luftës Titoja është shprehur që do ta respektonte parimin e vetëvendosjes, pra sipas kartës Atlantikut ku Kosova do të vendoste vetë se nga do të rinte, nuk e respektoi, jo vetëm Titoja, por as fuqitë e mëdha, pra as alianca, alatët e mëdhej nuk e respektuan këtë gjë dhe praktikisht në 48-ën fati Kosovës ishte mbyllur. Pra ishte mbyllur që në Rajc, pra praktikisht pothuajse që gjatë luftës që kufiri, pra i Jugoslavis nuk ndryshon Kosova, do të rrimë atë statusin ndeti brenda kufirit të Jugoslavis. Kështu që rreziku që ishte pa dyshim që në këtë kohë ishte nëse edhe Shqipëria do të kthej në Republikë të 7 të Jugoslavis, çka nuk u realizua, kryesisht të duhet thënë, për shkak të prishjes së Titos me Stalinin, ku pa dyshime Enver Hoxha pa shansin e tij për të dalë, pra për ta kundërshtuar dhe për të shpëtuar nga ky rrezik. Por Kosova nuk mund të përdoret gjithmonë dhe hera erës dhe duke marr argumente antihistorik për të goditur qoftë një rëmpal apo palën tjetër. Ne shikojmë dhe sot
për çfarë goditet kryesisht Edi Rama, po të shikoj, miku i Vučićit, pra ka gjithmonë një tendencë për të përdorur Serbin sot Jugoslavin dje, pra si të thuash atë Gogolin i cili ishte si rrezik sigurisht aty ka qenë dhe nuk diskutohet, pra sidomos në këtë periudhë. Por që gjërat duhen parë më shtruar dhe nuk duhet të përdoret historia për të arritur synime qoftë politike apo edhe pse jo individuale. Po përgjithë? Jo, unë do të thaj që komunizmi në fakt dhe dim të gjithë që dështojnë në çdo vend, nuk është se dështojnë vetëm në Shqipëri, pavarësisht se u përpoq gjithmonë blestoi që në gjitha konferencat Enver Hoxha fliste për Shqipërinë dhe jo për komunizmin. Arriti bles, shpesh nuk doja të ta thoja, po edhe qasja që bën shpesh herë edhe Edi Rama në këtë konferencë ndërkombëtare, ka disi, ka nga qasja që ka pasur Enver Hoxha dikur në lidhje me të bërit propagandë në lidhje me Shqipërinë. Kurse sa për pjesën e Kosovës, është vërtet ajo që thotë Marangreni, që kurse ke një diçka s'ke si ta japësh, në kurse e ishte pjesë e Shqipërisë dhe ne e dhamë. Por më tepër ne dim që në fillimet e saj, pushteti ishte akoma në Pelena, nuk ishte akoma aq i fuqishëm sa që akoma territori i Shqipërisë ende kishte problemet e veta, jo më të qasësh edhe tek fqinjet që ishin shumë të fuqishëm, sidomos me ndërkombëtarët. Kurse sa për pjesën unë do thea, më ka pëlqyer shumë një shprehje e Gramshit, që dihet që është nga filozofët më të mëdhenj të së majtës, dhe këtu mund gjesh dhe arsyen pse dështojnë shpesh sistemet në Shqipëri, mos harojmë që edhe Gramshi vetë kishte gjak shqiptari, ishte arbresh, thoshte që të ecet me të majtën në pushtet, duhet që të shkojnë dy gjëra në të njëjtin drejtim. E para të ketë dominancën, të ketë një numër të madh të pushtetit, dhe e dyta të ketë drejtimin, dhe ta drejtoj, të di dhe ta drejtoj, se mund të kesh pushtetin, mund të kesh dominancën dhe numrin e madh, por nuk di ta drejtosh. Dhe drejtimi bëhet vetëm thosh ai kur koordinon interesat e të gjitha grupeve të shoqërisë. Çka kur nuk arrihet kjo gjë, patjetër që ka dështim. Shumë shkurt për të kthyer përsëri te Kosova me gjithë rrezikun e keqkuptimit se edhe ne jemi në pozitë shumë vështirë, edhe kur thuhet fakte historike etiketohesh o me një krau me kraun tjetër. Shkurt, e vërteta nuk ka krau. Nuk ka sigurisht, por që kosto ka. Kosto ka, po megjithatë nuk ishte kjo tema. Është, unë mendoj që kostot vërtetë janë shumë më të menaxhueshme se ato të gënjeshtrës. Sigurisht, sigurisht. Mbas 1981-shit në një u morën shumë masa nga shteti shqiptar në disa drejtime për sa i përket Kosovës. E para në aspektin e zbulimit, e organizimit të një zbulimi pra nga sigurimi i shtetit shumë të mirë të Kosovës për të qenë sa më pranë për të mbledhur informacione, pra për të qenë përgatitur me situatën atje, por po ashtu u morën masa dhe ushtarakisht. Përveç se planeve të mirëfillta ushtarake për sa i përket një rasti, pra qoftë edhe marrjet të Kosovës në rast lufte, duhet theksuar që në një nga qytetet e Veriut ka qenë një depo me 25.000 komplete luftarake, do më thënë që nga këpuca dhe deri të armatimi dhe municioni, vetëm për UÇK-n e cilësuar me këtë titull, pra për ushtrinë qlirimtarët Kosovës, pra jemi ende në mes vitet 80, pra për të dalë të ajo që në atë ko... UÇK-ja ka qenë një term... Po sigurisht që do termi, po, termi e shumë i hershëm të zakrimi saj. Dhe ushtria shqiptare, pra shteti shqiptar asa kohë, kishte marrë masa që të ishte në gjendje brenda një kohë shumë të shkurtë të armatoste 25.000 kosovarë nëse do ishte nevoje që luftonin kunder pushtetit. Kështu që gjerat duhen parë në detaj. Prandaj duhen historianë në debatë, se t'japin fakte, të? Vetëm se duhet ambyllin, po. Jo, vetëm një gjë që ne kemi një zakon që nisemi dhe nga arsye subjektive personale në gjykimin e historisë. Kjo e dëmton shumë edhe të bëndet pa besushëm të kënjerëzit, gjithmonë, sepse vërtet gjithë vim nga një origjin, vim nga ca përkatësi, që po i devijove, vërtet lëshje jo të mirë, sepse thonë kur ky bën hasha gjakun e vetë, qa pretë kek mua. Por në qëse ti do japësh një gjykim objektiv për një histori, për një personazh, për një epokë të caktuar, ti do e dalësh për te kujtesës familjare dhe personale, në mënyrë që të bësh dhe bindës për atë që thua. Me që e nisëm me batut, të ambyllim me batut. Ti the që nëse Enver Hoxha do ishte gjallë në 10 orë, në 10 do ishte kryetari i Partisë Demokratike. Tani pyetja që kam për ty është, kush do ishte Lulzim Basha i Enver Hoxhës? Është pyetje shumë provokuese, po është shumë e kuptueshme dhe kjo që s'ka nevojë, është retorike kjo pyetje, Sokol. Dhe ti e
njohës shumë i mirë i letërsis. Sekretari Pajtë. Që nuk kam qëtem për Lulzim Bashën, se unë se njohë personalisht, po di thjesht që Lulzim Basha i Enverogjës është e vështirë ta gjesh. Po, dakor, edhe unë po të ndimoj, po them, e sigur që nuk do ishte Ramiz Alia. Ramiz Alia. Po, as Berisha, se besoj. Po, shto. Dragoti, falenderoj shumë që kënaqësi si tu kisha program. Edmond Dragoti, psikolog, faleminderit Dragoti, Marilyn Kasmi, historian, faleminderit me që shumë kënaqësi, faleminderit Brisida. Që arritet të ngrihesh mbi, si të vet, mbi veten tënde. Faleminderit Batut. Takohemi nesër në orën 8, një bisedë intervist me kryetaren e Komisionit të Integrimit, përfaqësuesin e opozitës së Partisë Demokratike, zonjën Jorida Tabaku. Ndërkohë që një ditë, dy ditë më herët, nga Brukseli kishte thirrje profesë, zonja Tabaku tha ka vetëm thirrje dhe vend për reflektim, po cila është Shqipëria tjetër, sipas opozitës dhe ndoshta përfaqësuese së saj më të moderuar. Shihemi nesër në orën 8. Deri atëherë nga Sokol Balla, natën e mirë.